Shtëpia i shpëtoi, por jo edhe orën ditë. Vërshimet i shkatruan gjithçka pati brenda Mehmet Hoxhës nga llaushe e Skënderajt. San astesha të trupit pësusit jem. Këtë mjetët me televizor, me teknikë të barë, me qka ka, me kredi ka prish. Këtë i kumë gjuhë, me ka uqa, me kredi i kumë gjuhë, që qëtë këtë i ka dëmë tonë. Dëmi shkaktuar si pas ti, logaritët të jetë rrëth 5.000 euro. Vet aj, thot se ka të vështirë tja dalë, andaj shpresën e ka tek bamirësit. Por këto dëme, do mund tja kompenzon të ndonjë kompanie sigurimeve, nëse Hoxha do e siguron të shtëpinë. Se cila kompani që ka licencë në bëngë shëndrurë ndroshtantarë në BPS, i ka të zhvillu me disa produktet e veta, njëna për tyre është edhe sigurimi katastrofave natyrore, do më thonë Kosovë ekzistojnë sigurimet e cilat imbolojnë të dame, vetë personi që do me sikru biznesin e vetë, thëtë përdu prej katastrofave natyrore, prej vërshimeve, prej tërmeteve, prej ndryshimeve tjera pa prej zhvillu klimatike dhe vrasisht prej kërkesave që ai i zjedhë në polis, delë edhe një prem, një shumë e sigurimit që paguhet. Vetë se për një sigurim të tillë nuk qenë në dijeni i zoti i shtëpis. Ju nuk më dëgjuë. Por si kë, janë edhe mbi 400 familje në Skënderaj që u dëmtuan nga vërshimet e që si pas komunës, as një nga to nuk e kishte të siguruar pronën. Në bazë të dhënave që kemi nga komisionet, që i kam regjistru dhe kam morë dhënën nga terreni, nuk kemi hasë një rast që në më prona ka qenë siguruar, fatkesisht. Kësisoj edhe komuna zorë që mund t'ju bëj ballë kërkesave, andaj shpresojnë që t'u dalë në ndim edhe qeveria.